شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. ديسا مينوتا شكورتا دو الفلاسم رث نفوية السماضة تفولت برنفاقون أثو فاض بست فولت برنفاقون نكوه نسودت نفاق دو مثون دو تيرسي një sure të tërë Allahu Gjellewa Ale në Kur'an i ja ka kushtu një fakut. Suratu Taube ka zbrit të Muhammedi sër Allahu aleyhi wasallem në fund të jetës ati aleyhi salatu wasallam, dhe nëse dëshiron me po vetën ku je, dhe dëshiron me po rrethin ku je, dhe dëshiron me kuptue kajmakun e fikhut, kajmakun e kuptimit të fesë, se Allahu Gjellewa Ale lexoj surën Taube zbashku me koment, kime pase si Muhammedi sallallahu alaihi wasallam formoi shtet, si kishte raportet me njerëzit, si kuptoi mbrendin e njerëzve, si kuptoi jetën e njerëzve, si e diti sallallahu alaihi wasallam interesin e islamit dhe muslimanve, dhe se si u kanos dhe si u kërcenu Allahu Gjellewa Ale kundër munafikave. Në suratul Bakara, në fillim, Allahu Gjellu Ala njerëz i ndanë në tre pjesë. I ndanë në besimtar, Allah në bëhë për tëre, i ndanë në jo besimtar, qafira, dhe i ndanë në munafika për të cilët folë më shumë. Dhe se njana për i qëllimeve të zbitjes e Kur'anit, të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam ka qenë, edhe demaskimi i munafikave. Një fakt ky i cili në kohën ton është më i përhapt, më i rrezikshëm, prandaj na duhet edhe ta njohim edhe më mirë në kohën e sodit, nga se ka thonë Hudhaifa ibn Yaman, dietari nga sahabët rreth çështjeve të shenjave të kiametit dhe sekretar, njeri cili ka rujt sekretit e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, Hudhaifa ibn Yaman, ka thonë nifaku në kohën ton është më i fështirë, më i keqë se nifaku në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, nga se nifaku sot është bërë fejë. Kur është dikush prej njerëzve munafik, nuk i vjen marrë me shpreh nifaku në vetë, nuk i vjen marrë as turp që ka për veprën që e banë. Ma di është i lafdrum të njerëzit, ma di është në trend në njëherë, ma di është në trend në njëherë, pra ndaj edhe duhet të folët në kohën e sodit për këtë qështje. Vezër, edhe më shumë se kjo, duhet të folët për ata se disa prej njerëzve u janë përzi këto njerëzit, këto sende, në qështjen e meseleve të imanit dhe të kufrit. Pra ndaj, mund është me gjejtë me të madhe njerëz që flasin rreth imanit, rreth cilësive të imanit. Mund është me gjithë njerëz e njëkosisht më pak janë ato, por njëkosisht janë folë tema të gjallart rreth kufrit edhe shirkut, edhe pse janë pak, por se nuk has në tema rreth nifakut, nuk has në tema rreth nifakut. Dhe kjo vobeksi, kjo varfri e kësaj teme ka shkaktue gabim të shumë prej njerëzve në kuptimin e meseleve të imanit. Ku i kanë dhënë njerëzit? Ose në besimtar, ose në qafira dhe mushrik. Dhe shtresa e mesme ku janë? A nuk e ka folur neve Allahu Xhelalu për munafikat? A nuk ka munafika sot në umetin islam? A nuk ekzistojnë ata nga lëkura jonë që flasin gjuhën tonë, që përkatësohen në kiblën tonë, që përkatësohen te pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, që falen me muslimant në për xhamia? Madje ka prej tyre që ligjerojnë, edhe të regojnë, edhe flasin, edhe shtremrojnë fejnë e Allahot subhanahu wa ta'ala. Prandaj, kjo nuk o ka në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam s'ka pas munafik me të regu dërs. Është mundu Abdullah ibn Ubej ibn Seluli me të regu dërs në gjami, por pas luftës së Uhudit sahabët i kanë thonë, heshtë, kështu me dorë, ullë, e pa më këshirë. U ka thonë sahabëve,
ndëgjoni këtë pejgamber se Allahu ju ka ndëruar juve me këtë pejgamber, ai është njëri mirë, shkoni mas atij edhe kështu më radh. Mas luftës Uhudit sahabët i kanë thënë hesht, ul, s'ka nevojë me ndëgju dersin tonë. S'ka nevojë me ndëgju fjalën tonë. Por se ky kancer i umetit islam ka vazhduar të shtohet dhe se munafikat edhe nifaku vëllazër janë dora e djathtë. Janë dora e djathtë e shejtanit. Janë zemra e shejtanit. Janë zemra e luftës. Ata ekzistojnë. Prandaj duhet folet rreth kurthave që ata i bëjnë. Duhet demaskohen ata, duhet të tregojnë cilësi që i kanë. Duhet na ta shohim vetëm se ku jemi, mos kemi ndonjë cilësi prej cilësive të tjera. Nga sa sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë frikë prej nifakut, thot Ibni Abi Malik i kum takuar 70 nga sahabët, kulluhum yakhafuhu an-nifaq. Të gjithë frikoheshin prej nifakut. Dhe ajo çka duhet të fol në këto minuta shkurta, do të më ndalte ajo se mos folja rreth çështjes së nifakut ka shkaktue dëm të njerëzit të cilët përkatsohen në udhëzim. Nga se disa thënë ato që falin në xhami, tek ata që falin në xhami nuk ka munafika. Ato që vinë në xhami nuk ka munafika, s'ka munafika ata heq. Mos bëhat muhabeti për jo besimtar qafira. Këjtë e musliman që është gabim. Dhe anën tjetër kemi njerëzi të cilët thonë në kohën e sotit se s'ka munafika heq. S'ka munafika heq. Këtë janë qafira. Masë jetojmë në shtetë shkijeve dhe s'ka. Tu këtë janë shkije në esencë. Që janë të di mendimet ekstreme, të di antë janë ekstreme dhe nuk janë në hak. Dhe kjo ka shkaktu të ato njerëzi në mos lezim. Kër ato nuk kanë lezue kaptinat e nifakut, nuk kanë lezu sa duhet punën e nifakut, atëher edhe të mendohet për njerëzit të cilët thuët si janë qafira, të mendohet si janë për një me qafira, ato janë munafika. Këtë gjë e ka përmend Sheikhu l-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ku Allah pas më shiru ka thon wa inna kathiran min al-fuqaha, shumë prej fuqahave yadhunnu anna man qila huwa kafirun fa innahu yajibu an tajriya alayhi ahkamul murtad, për shumë prej njerëzve që thuhet se janë jo besimtar qafira kanë thon disa prej fuqahave të mëdhëbeve është obligim ti rridhim dispozitat e jo besimtarit murtet renegat të dalt nga feja, riddet e ndahira la jerithu e la jurath, dhe mos të konsiderojmë si besimtar asë njëherë ata, asë që i trashikon besimtar, asë që e i trashikon besimtar, wa la junakahu hëtta e gjëru hadhi il ahkam ala men këtharuhu bit të uili min ahli bida, dhe sa i kënë shpal për jo besimtar shumë prej i tharve të bidatit të cilët kanë të uil, wa lejse lë emru këdhalike fa innahu qad thabet e në nëse kanu ala thalafati asnafin, dhe se njerëzit në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë të ndarë në tre grupe në kone Muhammedit alaihi sallatu wasallam. Për të grupi i parë kanë qenë besimtar të njohur, grupi i dytë kanë qenë jo besimtar të njohur me shenja, dhe grupi i tretë kanë qenë munafika që kanë shpreh besimin prej jashtë dhe kanë fshehë nifakin e vetë. Madje thot Sheikhu l-Islam Ibn Taymiyyah, men ya'lamuhu an-nasu bi'alamatin wa dalalatin bal man la yashukuna fi nifaq, ka pas njerëzit të cilët i kanë njoft me argumente me shenja dhe nuk kanë pas ndonjë dyshim për nifakun që kanë pas. Wa man nazala al-Qur'anu bi bayani nifaqihi, dhe ka pas të tillë që Kur'ani ka zbrit si argument se ata kanë qenë jo besimtar, si Ibni Ubay ibn Salul dhe të tjerë. Uma hadha falamma mat haula warathuhum, me gjithë ta kur kanë vdekë këto njerëzi, këto kanë janë trashëguar dhe kanë trashëguar në mesin e muslimanëve dhe u kanë falë gjenazën thot muslimanë hatta taqum as-sunnah ash-shar'iyyah, derisa këto njerëzi nuk janë shpallë qafira derisa të ketë argumente shariatike para gjykatësit islam. Kjo është ajo çka duhet me përmend në këtë hymje, se shpesh herë për njës që mendojnë se ato janë qafira, në fakt ato të Allahu Gjellera ndoshta 100% janë të tijë, nuk dërë me thonë se një gjati e din edhe ja qështu asër me shiriat në islam, dhe se të Allahu Gjellera ka mundësi me qenë e armiku më i madhë, sikur që ka qenë Abdullah
ابن أبي ابن سلولي. ابن سلولي كاتين كريتاري منافيكا ذا ما تكس قرآنور ذا سنيت شافيرا قول أيا كفال جنازة محمد صلى الله عليه وسلم أبي ابن سلولي أبو أيو يا كفال جنازة ما دي جيبن أبات يا كفال صلى الله عليه وسلم أتي جيبن أبات يا كفال أتي dhe kjo është ajo për të cilën thrasim në shumicën e rasteve gjatë hutbeve dhe derseve se ka dallim mes logjikës tonë që kemi mësuar në shkollën fillore na në të mesme dhe logjika shariatike pejgamberike e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sipas logjikës tonë sa kokut ai do të bëkon shka më i madh se duhet më ai kokën më njëherë ose s'ma beti, por sipas logjikës pejgamberike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam jo madje ka fol gjenazë. Madje ka fol gjenazën. Madje ka dhënë gjybën e vet. Edhe pse ka ditë, a ka ndonjë informat më të vërtetë se shpallja? Apo na muslimanët i besojnë shpalljes më shumë se unë e shoh këtë tepit kuq. Më shumë se besoj se jam duke lexuar një apo. Na i besojnë më shumë shpalljes kuranore. Nuk ka informat më të saktë se Xhibrili sallallahu alajhi wasallam nga Allahu te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. S'ka më të vërtetë se kjo. S'ka më të vërtetë se kjo. Përse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në kam su neve se në meselet e imanit apo në meselet e gjykimit të njerëzve duhet të argumentohemi me argumente që ne ka pasyni ne ka ndëgju veshi dhe dëshmitarët islamit dhe me dalë para gjykatësit islam edhe elhamdulillah që feja islamat shtu dhe kush prej njerëzve nuk mjafton me atë mjaftim të Allahu që Allahu gjellewala ne ka vendos neve këtë kufik shtu dhe kërkon më shumë, edhe lip më shumë, sikur që kemi ndëgju raste dhe ka raste të tilla kur njerëzit të na plot xhamat mendojnë me atë logjik se duhet me intervistu dikan prej imamave, e duhet me intervistu dikan prej xhamatit, e duhet me intervistu dikan se ti e beson këta dhe këta dhe ata edhe kështu me radhë, kjo nuk është prej fesë islame. Po, kjo është prej logjikës së kokit tan. Kjo është prej asaj trashëgimie tona, prej logjikës tona, prej inteligjencës tona, të dopt. Mi po kja s'ka të bëje me fejnë Allahu Gjallahu Ale. Kja s'ka të bëje me fejnë e Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nga se Abdullah ibn Ubej ibn Seluli paska kom prej ashtë musliman, edhe pse paska qenë shpion i kurashitve, i jahudive, i nomadve beduin që kanë luftu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Shpion nëmër një. Ma di shpallë e ka pasër Allah sallem se a i ka dash me vra, atë në tatë mi bëha. Ma di ka kriju gjami tjetër në Medine, paralele. Dhe ka shkuja ka kallë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Me tekst, ja ka kallë. Por këto njerëzi nuk i ka vra sallallahu alaihi wasallam. A asë që këto njerëzi i ka e mërtu si qafira, po munafika po. Ma di të sahabët, kjo është një temë veti, në shalën të ardhmen, dhe të përmendim të sahabët ka qenë e njohur puna e një fakut. Një atë dikur e kanë po, di kanë të nejtë munafika shumë, i kanë thonë munafik më njerë. Sikur që ka thonë Omer ibn Khattabi për Hatim ibn Abi Baltan, mla ja Rasulullah tek puti kokën këti munafiki. Dhe se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i tha se ai pse e çuajtë Omer munafikti. Nga se Omer ibn Khattabi tamam e pat prej jashtë. Vetëm se e ndalit ajo se nuk banë vrakta se ke e ka një farë lloj arsye vetëm atë. Dhe kjo ka qenë e njohur te sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allah. Për kësaj kuptoj se meselet e imanit një herë për gjithmonë namo edhe të abdesit dhe të fikut islam nuk duhet mi kuptu me atë logikën ton një plus një bëjnë dy dy plus dy bëjnë katër por kemi logik të wahjit, të shpalljes dhe duhet dal ga dal të fillon me ukurdis të mënë si duhet kjo mendje jonë se meselet e fejs islame nuk miren ashtu si kur që në emër mendje neve meselet e fejs islame nuk miren ashtu si kur që në emër mendje neve sa për ilustrim Allah, sa për ilustrim që kishë me pas me ndu një mendje e Gazi Babalia, apo Seravalia, apo i Shkupjani thjesht, i cili ja udhëzu shpejt, dhe nuk ka shumë të ledzu me përfejnë islame, kur Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem banë marveshje më mushin të Mekës, në Hudejbije, dhe një prej bendeve kresora tjetë në këtë marveshje, shkun një musliman i cili është i Mekës, vjen të te në Medinë o Muhammed sallallahu aleyhi vësallem të dush me dërzu ata. Dhe i pari që vjen Ebu Gjendeli e dërzon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. I rre, i raskapit, ka hik për burgut, i dërmon kret, e dërzon. Logika që ka i thot? Karini që ka i thot njëriut? Të rathoj, të lallat që.
Me shkijet. A i dika shkijet ma shumë se muslimant. Kumet imani. A se jam vro musliman una. A hanjë gjakost. Në loq jam. Ka mundësi me vro mua ta. Kumet islami jatë. A nuk dhe ka një qatë të tije. E në kësë më rafë. Kje është e logika. Ama kjo logika e së kakit është. Kjo logika e shetanit është. Kjo logika e karinit është. Apo si kur do në kone sotit që mendojnë. Kër flasim për marveshët që i bëjnë muslimant me jo besimtartë. Marveshët. Edhe në marveshët, hinë se filan vendi zgëzur mu prejkë. Onan tjetër i ndërgjën të njerëzit, muslimantë dhe mujahidat, i shpadhin qafira do atje, thënë, ato janë qafira se e lojnë vorin e Suleiman Shahit atje. Ato janë qafira, që shka mund si me lojnë vorin atje. Kjo është ajo logikë si përfatsore, logikë e thjeshtë, logikë e vogël, logikë, mos të anë që me gazibabën e sërovën tash, pa logikë e sëkakit. Logikë e sëkakit. Që s'ka të boje, të përkoje, asë pak me fejnë. E, këto fjallë, në dritë tani që i thash për ta, e ndë njëherë o vëzër, dijeni se ka njerëz që i ndërtoj mendimet e veta kështu, ka mund që me konë me mjekër dhe me kapoq, aje me të kalzu dërës të juje, edhe ta jepë një fetëvo ti, prej gjepit vetë, e një i gjiva prej gjepit vetë ta jepë, dhe ti mendoj se prej, kjo prej fejës, kjo s'ka të bëj me fejë. Lajdurët. Kjo ka të bëj me atë logikën e sëkakit, me atë logikën e gjehlit, që s'dim të prej fejës, sallahu subhanahu, wa ta'ala kur gja, të ndaj, nuk ban mi përzi këtë sende. Na merin Allahu Gjellewala, këtu, në këtë mimber, në këtë vend, do të shpjegojmë të ardhmën një libër të Hoxhës Ali al-Khudair al-Khudairi, farraj Allahu an Allahu li rohi Burgut. Hoxhë në Arabinë Saudite, i cili është mësuesi apo një ndër mësuesat më të mëdhenj të akidës në kohën e sotit, i cili jetën e vet ja ka kushtuar meseleve të akidës dhe nuk ka dikush në botë sa që një mesele të mirë, mesele të akidës mirë, vetëm se ka të lexuar për librat e tij, ai ka një libër të shkruar me Juz'un fi an-Nifaq. Rrëth nifakut. Pjesë vetëm që fletë për nifakun, do të lexojmë të ardhmen tekste rrëth punës e nifakut. Për njerëzit që na mendojna, dhe ato janë, ndoshta, në brendisë, janë qafire dhe bëjnë punë të kufrit, po ti nuk u zonë mi shpaltja. Nga se nuk kinë do një argument me pelë që e thëjtëra. Se ki zonë me pelë. Por ti era i vjenë, e dinë se me kanë re, kanë e ka shok, aj, me ka silët, edhe kështu më rath, ata quen munafikun, munafika. E lusim Allahu në gjellarë që Allahu subhanët ala dhe njëtë në epë fikë në fejnë vetë, në epë kuptim, në i hapë Allahu gjellarë asytë, edhe gjdo fjallë edhe vej për që ne e bëjna, tjetë në pajtim, tim në razime ata që Allahu gjellarë ala dëshiron. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي